Një zetë një vjeqari Aldi Rama, i cili ekzekutoj oficerin e krimeve në policin e leshës Saimir Hoxha dhe më pasu vetë vra, kishte kalzuar penalisht disa moj më par efektivet e policis për dhun. Si pas burimeve, kalzimi është borë në prokurorin e leshës në konë kur i riu ishte në burg me pretendimin se ishte dhunuar dhe keshtrajtuar nga uniformat blu, kuru arestua me lën narkotike dhe armë të tëftota. Me njërë pas kalzimit penal, organi akuzës është vënë në levizje dhe pas verifikimeve ka regjistruar procedim penal për vepr Në lidhje me këtë qështje, hetimet po drejto nga prokurori Frances Ganaj dhe si pas burimeve janë marrë në pyetje, efektiv dhe oficer të policis të cilët kishin bërë ndalimin e Aldi Ramës. Gjithashtu është bërë dhe balafacimi të rjutë me tre efektivet e policis të cilët pretendon të se kishin dhunuar, por prokuroria nuk ka rritur të provojen pretendimet e njëse një vjeqarit pasi këj fundit, fidimisht e kishtë referuar rastin të këpunojësit e burgjeve dhe pas dy muaj shka bërë kalsim penal dhe për këtë qështje nuk ka një raport mjekoligjor. Në cilësinë e provës materiale, është sekuestruar praktika dhe veprimet e bëra nga punojësit e burgjeve pas referimit të rastit nga Aldirama. Kjo qështje penali është bashkuar edhe hetimit për ekzekutimin e oficerit të policisë Sajmir Hoxha, por nuk ka rezultuar që 20 vjeqarit ke qënë pjesë e grupit policisë që arestuan të rionë në rama, në asin nga të dy rastet, kur kjoj fundit undalua. Referuar kalzimit penal të bërë nga i riu për dhunë policore, ka dyshime të forta se ka patur më leftë mal me uniformat blu, da e dhe mund të ketë kryer krimin e rëndë. Oficeri krimeve në policin e lejës, Sajmir Hoxha, u ekzekutua paraditën e 28 shtatorit, teksa bashkë me dy kolegët e ti, po këtheshin nga një aksion antikanabis në ishull lejë.